Prosendite. Prosendite. Prosendite, per credo. Ti stene? Vai mi mira. Capo vania. Një shqyjete, për shënditje, dio e temi në shprejse, mësitje, krejtë të dojnë, qyshë në qyshë, qyshë tjene, shqyjte, për shënditje për krejtë, edhem, bashkë për krejtë, hajde që në komë tash, që në komë, të ndite në ka thonë në ugarë në komë, të më në komë, fa është mija, fa vëllojnë, edhem të më rinë komë, dhe të qyshë a i thëjke me shkëllë, unë së pëti, Meri më kam vjetë i ke, të shani deo, që pja rejnalt, se ljom ju ka po doda, shami në sojna këtë, për shënditje, për mëre, mirë vëllojnë të una, vëllojnë krejt mirë jena, më së bëni marak bile, pasha zëti mirë, bile sët, fërt mirë jam, kur ta dënë, bacë ta dënë, Në kollas dhe me pos, ku me dit shka. Kur fërë, ndoshe me dit, plasni, plasni. Jëlla, në këm kanë zonë, asë korona, vazjetës shqie. Atë mujta me vëta. Për shëndetje për të gjithë këto, kosh në këm gje, kosh në gje. Unë jam hyrë kapetini, partija e bëglinav. Na marëjmë gëblina, edhe... që njësë me aknagesh, edhe të lida ka pak, amo edhe kush nga bojna edhe bojna këse me edhin, se tash nga kam bo shumë, edhin për tëre, edhe gjithë shka përnojmë. Kikeri, ki përshëndetje, kike. Edhe arion, edhe krejt që edhin që ma keni noti kështot. Përshëndetje. Përshëndetje.